Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Në dersën e fundit filluam me shpjegu hadithën e dhjetë, të cilën e sjell Imam Neveviut Allahu mëshiroft në librin e tij Dyzet hadithet, dhe e shpjeguam pjesën e parë të hadithit ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha që o ju njerëz, vërtet Allahu është i mirë, i pastër dhe pranon vetëm atë që është e mirë dhe pastër. Dhe shpjeguam se çka është për qëllim me këtë pjesë të hadithit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdoi dhe tha: "Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." Dhe vërtet Allahu i ka urdhëruar besimtarët me atë që i ka urdhëruar të dërguarit. Pra Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar të dërguarit dhe pasues të tyre me fjalën e tij, siç e sjell edhe pejgamberi sa këtë hadith, pra ajeti 51 i surës Mu'minun, ku thot: "Ja yuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan." O ju të dërguar, hani prej gjërave të lejuara, të pastërta, dhe veproni ose kryeni punë të mira. Kurse pejgamberi sa thot për besimtarët, Allahu subhanahu taala i ka urdhëruar me këtë gjë në ajetin e surës Bakara, ajetin 172. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se Allahu subhanahu taala në ajetin 170 të surës Bakara i ka urdhëruar besimtarët me të njëjtën gjë. Edhe ka thonë: "Ja ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." O ju që keni besuar, hani prej të mirave, prej gjërave të lejuara që ju kemi furnizuar, dhe falenderoni Allahun, jeni mirënjohës nëse jeni prej atyre që vërtet e adhuroni Allahun. Pra në këto dy ajete po e shohim që Allahu subhanahu taala i ka urdhëruar besimtarët të gjithë, pra, që të hajnë prej gjërave që janë të lejuara, që janë të pastërta. Po ashtu i ka urdhëruar me të njëjtën gjë edhe besimtarët, dhe pastaj të gjithë së bashku Allahu subhanahu taala ka urdhëruar, pra si të dërguarit ashtu edhe besimtarët, që të veprojnë punë të mira. Pra ne duhet ndalemi edhe ta dimë se çka llogaritet pra gjë e lejuar ose e pastër e mirë që Allah subhanahu taala po na urdhon me hangër prej këtyre gjërave. Po ato gjëra që llogariten që janë të pastërta dhe të lejuara janë ato gjëra që Allah subhanahu taala i ka bë halal, i ka lejuar dhe që janë fituar në rrugë të lejuar, të lehtëshme shariatike. Nëse Allah subhanahu taala një gjë nuk e ka lejuar, por kundrazi e ka ndaluar, siç është për shembull alkooli, atëherë ajo nuk lejohet të hahet apo të konsumohet. Po ashtu nëse një gjë Allah subhanahu taala në esencë pra ka lejuar, e ka bërë halal, mirë po përderisa është fituar me rrugë haram, atëherë ajo nuk do të konsumohet. Mund të marrim si shembull për këtë dy gjëra ose dy shembuj. E para, njeriu i cili han edhe konsumon mishin e një deleje, për shembull, e cila është e ngordhur. Këtë rast themi që ky person nuk ka hangër, nuk ka ngrënë prej gjërave që janë të lejuara, që janë të pastërta, nga se Allah subhanahu taala ka ndaluar me hangër me mishin e coftinës, ngordhësirës. Dhe kjo është e haram, pra është e ndaluar që të konsumohet mishi i saj, pra haram në veten e tij. Po për shkak të tij, për shkak se është coftinë, është e ndaluar. Kurse shembulli i dytë është një njeri i cili e ka vjedhur një dele. E ka grabit, e ka marrë prej dikujt, do thonë mirë dhunshme. Edhe pastaj e ka therrur atë dele, edhe e ka therrur në mirë fetare, të lehtëshme shariatike me bismillah e kështu me radhë, dhe ka hangër. Atëherë prapë themi që dispozita për këtë dele apo gjykimi për konsumimin e kësaj dele është se ai nuk llogaritet që është e pastër, që është e mirë, është halal. Mirë po ai është haram, pra nuk lejohet konsumohet për shkak se është fituar ose është marrë me rrugë haram, ose përmes metodave mira që janë haram, që janë të ndaluara. Dhe pastaj Allahu subhanahu taala po thotë: "Wa'malu salihan", edhe kryeni punë të mira, veproni punë të mira. Pra Allahu subhanahu taala fillimisht po na urdhon neve që me hangër pra gjëra që janë të lejuara, që janë halal, për meselave ne e forcojmë trupin tonë edhe shëndetin tonë.
gjëra për mesela qëndron trupi jonë i fortë, dhe pastaj Allah subhanahu wa taala pranon që me bëj vepra të mira, të cilat vinë si rezultat i këtij ushqimi. Dhe kur Allah subhanahu wa taala thotë wa'malu salihan, veprani të mira, çu kemi thënë deri në kalum, pra vepra e mirë llogaritet ai që i bën bashk dy kushte, pra që është sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala dhe në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye që e dim disa prej selefëve ka thonë, vepra e mirë është ajo që është khalisan sawaban. Pra khalisan që është bëhet sinqerisht e pastër e kulluar për Allahun, dhe sawaban që është korrekte e saktë, pra sipas fesë së Allahut subhanahu wa taala. Dhe pastaj prej kësaj po e shohim që atë lidhjen e fortë që është mes ngrënjes edhe konsumimit së gjërave që janë të lejuara, që janë halal, dhe veprave të mira. Po kjo tregon se ngrënia apo konsumimi i veprave që janë halal, i gjërave që janë halal, që janë të lejuara, ka ndikim edhe efekt direkt në veprat e mira. Kur këto e pamë edhe prej ajetit që Allah subhanahu wa taala po ka thënë në surën Mu'minun. Pa jo ja ju ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salih. Ajo që keni të dërguar hani prej gjërave që janë të lejuara të pastërta dhe bëni vepra të mira. Po është lidhje ngushtë mes këtyre dy gjërave. Po ashtu te besimtarët, Allah pa ja ju alladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ajo që keni besuar hani prej gjërave halal të lejuara që kemi furnizuar dhe falenderoni Allahun. Dhe falënderimi po që shkëna me pa më poshtë bëhet duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Po mes këtyre dy gjëra ka lidhje të ngushtë. Ajo është se do konsumimi i gjërave që janë halal, që janë të lejuara, ka efekt, pra ndikim drejt për drejt në veprat e mira. Për këtë arsye disa dietarë kanë thënë, siç e ka përmendur këto Ibn Rajab në librin e tij Jamil Ulum wal Hikam, që pra kanë përmendur që vepra, nëse nuk është e mirë, ose vepra nuk llogaritet e mirë, përderisa njeriu nuk han prej pasurisë, cilën e ka fituar me do të thonë që është halal, që e ka fituar me rrugë të lejuara. Prandaj edhe namazi pra nuk llogaritet i mirë, pra i pranuar, vepër e mirë, përderisa njeriu pra nuk flet në këtë namaz fjalë të cilat janë të mira, që janë të pastërta. Po gjithashtu derisa nuk i ka pra dveshura gjatë kryesës së këtij namazit rrobat që janë të pastërta. Po që janë të mira, që janë të pastërta, që janë halal e kështu me radhë, po ashtu derisa njeriu nuk është, po nuk largohet për gjitha papastërtive dhe fllëqësive, do gjërat pa pastër të namazit e kështu me radhë. Po ashtu zakati nuk është i pranuar përderisa nuk është pra zakat i cili është i mirë i pastër. E kjo bëhet pra llogaritet që zakati i mirë atë kur njeriu jep këto me vullnet, me dëshirë. Do thotë me zemër të mirë të pastër. Po ashtu do thotë kur me këtë zakat nuk ka për qëllim diçka tjetër veç se do thotë shpërblimin pe Allahu subhanahu wa taala. Po nuk jep zakatin për shkak të syfaqësisë apo që tjerë ta lavdrojnë apo do thonë tjerë do thonë ta dëshirojnë që tjerë të folin fjalë të mira që ky po jep zakatin e kështu me radhë. Këtë mirë po zakati është i pranuar te Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu edhe haxhi. Pa ai cili kryen haxh me pasuri haram nuk i pranohet haxhi i tij. Nga se Allah subhanahu wa taala nuk e pranon vetëm atë e cila është e mirë dhe është e pastër. Edhe për këtyre ajeteve që ka sjell pejgamberi sa këtë hadith ose për këtë hadithi, do të përfitojmë dobi shumë të tjera. Për këtyre është se edhe të dërguarit e Allahut urdhnohen dhe ndalohen, pra urdhnohen me disa gjëra dhe ndalohen me disa gjëra tjera. Që është e pa prej hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse të dërguarit, pra kanë qenë njerëz që e kanë adhuruar Allah subhanahu wa taala në mënyrën më të plotë, më të përkryer. Mirë, po megjithatë Allah subhanahu wa taala i ka urdhëruar. Do thotë edhe kur i ka urdhëruar, do thotë ata kanë adhuruar Allah subhanahu wa taala, do thotë në formën edhe mënyrën më të plotë. Për këtë arsye shohim që vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është fal namaz natës aq gjatë sa që këmbët e tij janë enjtur. Edhe i kanë thënë pra sahabët, pse po zgjat ose pse po falesh aq shumë kur Allah subhanahu wa taala ti ka fal mëkatet e kaluara, mëkatet e ardhshme. Pejgamberi sa ka thonë efala yakunu abdan shukura, mos jemi një rob falëndërues ndaj Allah subhanahu wa taala. Ose është transmetuar te Buhariu dhe Muslimi.
Po kjo është një dhunti e madhe që Allah mi ka falë mëkatet. Atëherë unë do të ta falenderoj Allahun, ti jam rob i nështruar edhe adhurues, falendërues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe krahasoj gjendjen e pejgamberit me gjendjen tonë sot. Po sa prej nesh do thot flan prej gjatë gjithë natës derisa të vije agimi dhe nuk zgjohet më fal për hir të Allahut subhanahu wa taala, edhe pse të mirat edhe dhuntit të Allahut subhanahu wa taala do thotë kanë bulu ato nga gjitha anët. Edhe janë aq shumë të asaj që nuk mund t'i numroj. Kurse pejgamberi sa që kanë hadithet e sakta, po është fal aq gjatë namaz natës sa që edhe ata burrat që kanë qenë 3 në mosh nuk kanë mund të qëndrojnë pra të falen pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç është transmetuar për shembull hadithi që vjen te Muslimi pe Hudhaifës radiallahu anhu, që është prej sahabive të njohur dhe të famshëm, i cili një ditë është fal pra me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në namaz natës. Edhe tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lexuar surën Bakara. Ata ka menduar që po ka filluar me lexuar surën Bakara dhe kur të arrin në nisën ajete ka marrë në ruku. Mirë po thot pejgamberi ka vazhduar derisa e ka lexuar surën Bakara të plot. Pastaj ka thonë në veten e tij, me vete ka thonë që pejgamberi sa kur të kryen surën Bakara do të bie në ruku. Mirë po thot ai mas e ka lexuar surën Bakara ka filluar me lexuar surën Nisa derisa ka plotësuar ose ka lexuar gjithën. Pastaj thot ka lexuar surën Ali Imran derisa e ka plotësuar gjithën. Do thon edhe pse Hudhaifi ka qenë i ri në mosh, mirë po do thon e ka pas vështirë mu fal mas pejgamberit sa. Po ashtu edhe Ibn Abbas radiallahu anhu hadithin që transmetohet te Muslimi tregon ngjashëm me këto. Po që kur të fal me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në nat, thotë ka po që vetë për janë ka zgjat shumë. Se do shoh, do thon për mbledhës theme që të dërguarit janë të urnuar edhe po gjithashtu Allah i ndalon për disa gjërave, mirë po të dërguarit janë ata cilët do thotë e kanë adhuruar Allahun mirën më të plot, më të përkryer për këtë njerëz. Po ashtu edhe besimtarët, pra çu shpona tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë të urnuar ashtu siç janë të urnuar pejgamberët dhe ju ndalojnë disa gjëra ashtu siç ju kanë ndaluar pejgamberëve. Edhe për kësaj përfitojmë se njeriu sa më të fortë që ka iman, aq më shumë i zbaton urdhët e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nëse ti e sheh në veten tonë që ke fillu do thot me ra, ka fillu në rënje e madhe sa i përket zbatimit të urdhave të Allahut subhanahu wa taala, atëherë lërisht akuzoj veten tonë që ka mangësinë e iman. Kështu që duhet më ndërmarr hapa që me përmirësu gjendjen tonë, para se që kjo smundje të përkeqësohet edhe do thot të përhapet në gjithë trupin ton, edhe pastaj ti mos të kesh mundësi fare që të qëndrosh në rrugën e drejtë pas kësaj gjendje, Allahu na ruaj. Dhe për këtë hadithi po ashtu përfitojmë që lejohet me përdor shprehje që i nxjisen dhe i kurajon njerëz që të kryejnë vepra të mira. Ka se pejgamberi sa thotë Allah i ka urdhëruar besimtarët me atë që i ka urdhëruar të dërguarit. Prandaj besimtari kur e din që me këto gjëra janë urdhëruar edhe të dërguarit, atë patjetër që kjo do ta inkurajojë besimtarin, do ta nxjis ato, do të forcohet, do të stimulohet që edhe kjo mi zbatu ato urdhra me cilat Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar pejgambert, edhe më largu pi aty në gjëra që Allah i ka ndaluar pejgambert. Dhe në urdhën e pejgamberit, vërtet në urdhat që ka Allah, në urdhën e Allah subhanahu wa taala që ka në ajetet që i lexuam më lart, po për besimtarët e të dërguar që me hangër vetëm gjëra që janë të lejuara, po që janë halal, që janë të pastërta të mira, për kësaj degëzohet një dobi. Ajo është që është të nënçmuar nga aspekti fetar që njeriu me privu veten nga gjëra që janë halal, që janë të lejuara. Nëse nuk ka arsye fetare, nuk lejohet që me privu veten nga gjëra që janë halal, që janë të lejuara. Për shembull, nëse njeriu pasi që Allahu subhanahu wa taala një popull ose umetit islam për shembull e ka begatuar me pasuri, me lloje të shumta ndryshme, të lloj-llojshme, të frutave, të pemëve e kështu me radhë, pas kësajna dikush del thotë unë nuk du me konsumu ose me hangër këto të mira, nga do thot për shkak të devotshmërisë, po në këtë mënyrë mundohet që me llogarit veten që kjo është do thot e bën më të devotshëm te Allahu subhanahu wa taala. Jo pse nuk i dëshiron ose nuk i pëlqen. Do thon njerëz dallojnë sa i përket shijes.
Disa gjëra i pëlqen i han, disa gjëra nuk i pëlqen. Mirë, po kjo e bën për shkak të devotshmërisë. Atëherë themi që kjo është gabim. Edhe do të në këtë mënyrë ka kundërshtuar rrugën cilën ka qenë muslimanët e parë. Po gjeneratat e para muslimanëve të devotshëm, sahabët e kështu me radhë. Ose siç e dim, kur atyre Allah subhanahu taala u ka mësuar me çliru vendet e ndryshme, atëra ata kanë filluar me hangër, me pi, do të thonë me konsumu ushqime, pije të ndryshme, të cilat nuk kanë qenë njohura në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj nëse njeriu e privon veten edhe abstenon prej gjërave që janë të lejuara halal, që me cilat e ka furnizuar Allah pa arsye fetare, atëherë themi që kjo vepër e tij është e nënçmuar. Edhe në mënyrë llogaritet refuzim i të mirave të Allahut subhanahu taala, begative të tij. Është e njohur pra logjikisht që nëse dikush ta jep një të mirë, po t'jep diçka, një dhuratë e kështu me radhë, edhe te refuzon ato, atëherë kjo llogaritet, do thonë edukat e keqe në raport me këtë person. Për shembull, nëse dikush prej njerëzve që janë fisnik, që janë bujarë, po udhëheq qofta apo presë e kështu me radhë, ta dhuron ty një dhuratë, një hedije, edhe te refuzon, nuk e merr ato, atëherë kjo llogaritet që do thonë është sjellje e keqe. Do thonë është edukat jo e mirë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam siç ka ardhur domethënë në hadithet e sakta të Buhariut, që nuk e ka refuzuar hedije, nuk e ka refuzuar dhuratën. Edhe nëse ka qenë kjo dhuratë diçka shumë e paktë. Mirë, pejgamberi sa më ka pranuar dhuratën, madje edhe ka shpërbly, po e ka kthyr të mirën me të mirë. Po për mbledh as themi se njeriu kur e privon veten edhe ndalohet pra abstenon pi gjëra që janë halal, që janë të lejuara, atëherë pa arsye fetare kjo llogaritet në vepër e nënçmuar dhe në kundërshtim me rrugën që kanë qenë muslimanët e parë të mirë. Po ashtu pe këtyre ajeteve që i lexuam më lart për hadithet për rason përfitojmë se njeriu ka për obligim me falëndëruar me qenë mirënjohës, me falëndëruar Allahun për nimetet e dhuntit që ja ka dhënë Allahu subhanahu taala, dhe këtë e bën duke vepruar vepra të mira. Po kjo çështë po ajo lidhje ngushtë mes ushqimeve ose që janë halal, që janë të lejuara, edhe veprave të mira. Po Allah po thot kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Hani prej gjërave të lejuara halal të mira edhe veproni punë të mira. Pra si falëndrim ndaj Allahut subhanahu taala. Edhe pamte te për besimtar thot kulu min at-tayyibati wa ma min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Hani prej të mirave që ju kemi furnizuar, gjërat të lejuara, edhe jeni mirënjohës ndaj Allahut, falënderojeni Allahun subhanahu taala. Prandaj si dobi që degëzohet ose që përfitohet kur i bëjmë bashkë këto dy ajete është se falënderimi për të mirat me cilat na ka furnizuar Allahu subhanahu taala bëhet duke kryer punë të mira. Duke kryer punë të mira, po për këtë arsye për sa po thotë Allahu i ka urdhëruar besimtarët me atë që i ka urdhëruar të dërguarit. Ajo që është po për ajetet, ajo me cilën Allah subhanahu taala i ka urdhëruar të dërguarit është me konsumu gjërat e lejuara, edhe e dyta me bë vepra të mira. Prandaj nuk është çdo kush i cili thot falënderimi tek Allahut ose elhamdulillah, hamdi, lavdëria tek Allahut, që të konsiderohet si falënderues ndaj Allahut subhanahu taala për të mirat me të cilat Allah subhanahu taala ka furnizuar. Pra ajo është mirënjohës e falënderues vetëm atëherë kur kryen vepra të mira. Pa kur këto të mira që Allah subhanahu taala ka furnizuar me to i shfryzon në adhurim ndaj Allahut subhanahu taala. Prandaj dietarët kanë thonë falënderimi, mirënjohja është adhurimi, është adhurim ndaj bamirësit, por në këtë rast është adhurim ndaj Allahut subhanahu taala. Po kur domethënë falënderim llogaritet adhurimi ndaj bamirësit. Po atëherë kur ti zbaton urdhat e tij dhe largohesh prej gjërave të harame, kjo është falënderim. Këto e kuptojnë pra prej ajetit ku Allah po thotë wa'malu salihan, veproni vepra të mira, kryeni vepra të mira. Po ashtu pe këtij ajeti përfitojmë që lejohet mi u drejtu urni dikujt që me kryeni vepra me cilën ai vetëm se e kryen ose e zbaton ato. Pa e ka si tipar tina ose si cilësi ti. Ka se këtu bëhe shumë që Allah subhanahu taala i ka urdhëruar pejgambert me kry vepra të mira, edhe pse e dim që pejgambert pa kur fare dyshime kanë qenë për atyre që kanë kryer shumë vepra të mira dhe kanë qenë për atyre që kanë nxitur në kryen e vepra të mira. Kjo është ngjashëm me fjalën Allah subhanahu taala kur i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. O ti i dërguar, ke frikë Allahun.
Pra në surën Ahzab në ajetin e parë. Po ashtu në të njëjtën sure, Allahu subhanahu wa taala përmend në ajetin 37, thot wa yastaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih. Pra kur ti i tha atij që Allah i ka dhënë pi të mirave ti, po edhe ti ke dhënë pi të mirave tua, pra qëllimi është për Zeid ibn Haritha, që ka qenë pra fillimisht si rob i birësuar, pra djali i birësuar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa kur i tha mbaje gruan tënde kurse edhe ke frikë Allahun, kurse në veten tënde e fsheh atë që Allahu do ta shfaq më vonë. Sidoqoftë domthon këto ajete tregojnë se Allahu subhanahu taala ka urdhëruar pejgamberin sa që me pas takvallak, me pas frikë ndaj Allahut subhanahu taala. Edhe pse e dim që pejgamberi ka qenë njeriu që më shumë të ka pas frikë Allahut subhanahu taala. Po pisoj përfitojmë që domthon gabimin që e bëjnë disa prej neve, që edhe pse jemi në do thot mangt, po bëjmë gjunahe, nuk i kryjmë adhurimet ashtu siç duhet. Mirë po, nëse dikush e thot ittaqillah, ke frikë Allahun, do thot ai më herë zemrohet, skuqet, do thot fytyra e tij edhe do thot nervozohet e kështu me radhë, ose nëse i thuhet Allahu tu zoft, më herë thot pse më mëzu Allahu, çfarë mëkati, se çfarë gjinoje bëna unë. Kurse pejgamberi sa që ka qenë njeriu që më shumë të ka pas frikë Allahun, Allahu po i drejtohet me këto fjalë ittaqillah, ke frikë Allahun. Sidoqoftë, domethënë të dërguarit janë të urdhëruar që të kryejnë vepra të mira, edhe nëse ata padyshim kanë qenë që i kanë kryer këto vepra të mira, mirë po kjo ka ardhur si ky urdhër ka ardhur si përforcim që Allah subhanahu taala më forcu ata në këtë rrugë të drejtë, pra në veprat e mira, që ata të jenë të vazhdueshëm në kryen e veprave të mira. Për tjera dovije që përfitojmë është se përderisa do thotë Allah për na udhëzon me hangër prej gjëra që janë të lejuara, që janë të mira, pra edhe të dërguarat, edhe neve si besimtar, prej kësaj do thotë kuptohet që është haram me hangër gjëra që janë të fllihura, që janë të papastra, që janë të ndaluara. Mirë po, çka llogaritet që për një gjë që është e papastër, ose që është e ndaluar, ose që është jo e mirë, është ajo gjë që njerëz ndjejnë neveri, po dikush për njerëz ose një popull i caktuar ose një pjesë e caktuar e njerëzve ndjejnë neveri dhe e llogarisin si të keqë, si të fllihur, po për shkak të natyrës së tyre, apo habith, pra i fllihur dhe i papastër dhe i ndaluar llogaritë ajo që shariati i feja ka konsideruar të këtill. Po përgjigja për këtë është se çdo gjë që feja Allah subhanahu taala llogarit që është habith, që është e keqe, që është e papastër, e nevojshme, atëherë edhe ai llogaritet e këtill. Edhe këtë gjë nuk mund ta kthejmë ose ta referojmë te mendjet e njerëzve ose te natyrshmëria e njerëzve kështu më radh. Nga se kjo e hap një derë të sherrit, një derë të keqes dhe do thonë mos pajtimeve të shumta, siç është e njohur. Nga se secili pasaj thot, unë po e shoh që kjo është e keqe, ose mu po marr mendje që kjo është e keqe, ose e ndaluar, ose e fllihur, e papastër. Tjetri thot, jo unë po e shoh këtë tjetër, edhe kështu do thonë lindin mos pajtime dhe përçamje në mesin e njerëzve. Për shembull, shumë prej njerëzve ndjejnë neveri dhe shohin se gjë të papastër ngrënien e karkalecave. Ose disa prej njerëzve do ne shohin se gjë të fllihur ose të papastër, do thonë të ndaluar të neveritshme ngrënien e aty në hardhusave që të shkretinës që në hadithe kanë ardhur me emrin dab. Edhe pse këto janë të lejuara, po që kanë ardhur hadithet e sakta që e lejojnë. Prandaj, në bazë saj themi që ato që do thonë nuk llogaritet një gjë që është e papastër ose e fllihur ose e ndaluar, duke ju referuar ose duke kthyer do thonë urrëties ose neveritjes që e kanë disa njerëz në natyrshmërinë e tyre. Ka se secili njeriu urren diçka ose nuk i pëlqen diçka që do thotë nuk është ambientuar ose nuk është familiarizuar me konsumimin edhe ngrënien e asaj gjëre. Prandaj për disa arab thuhet që ata hajnë çdo gjë përveç këtyre do thonë bledhve ose brumbujve kështu më radh. Kurse tjerat këtij hajnë. Prandaj kjo do thotë nuk merret me referencë ose si pikë referencë për një gjë që llogarita është e mirë, e pastër apo është e keqe, e papastër,
do hon shijet e njerëzve. Mirë që merret në konsiderat është feja e Allahut subhanahu wa taala. Pas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, po i sjell një shembull, për shembujve që na tregon neve se çfarë ndikimi dhe efekti ka ngrënia edhe konsumimi i gjërave të pastërta të lejuara në disa prej veprave të mira. Po ashtu, çfarë ndikimi negativ edhe të keq pra ka konsumimi i gjërave që janë haram në pranimin e disa veprave të mira. Po Abu Huraira radhiyallahu anhu vazhdim po thot, thumma dhakara yani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbar. Po çka kemi marrë derisa kaluam kemi lexuar hadith. Pastaj thot pejgamberi ka përmend një burr i cili ka udhëtuar gjatë, edhe do thot ka qenë me flokë të shprishura për shkak të udhëtimit të gjatë edhe i plohrosur, thot yamudu yadihi lis-samai ya rabbi edhe i zgjat durt drejt i shtrin durt edhe i zgjat durt drejt qiellit, pra i lut Allahun subhanahu wa taala, thot o Zotim, po më nxjerr pe kësaj gjendje të vështirë. Mirë po thot wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Pra lut Allahun me lutje ndryshme. Mirë po thot pejgamberi sa ushqimi i ka qenë haram, uji që ka pi ka qenë haram, rrobat që i ka vesh ka qenë haram, edhe është ushqyer me haram. Pra që kemi shpjeguar derisa në kalum dallimi mes ushqimit që u përmend në fillim edhe ushqimit që u përmend në fund se është ushqyer me haram. Pra qëllimi është se ushqy për tjerëve, do të tjerët i kanë servu ose i kanë shërby ushqime që janë haram, edhe kë i kanë konsumuar ato. Prandaj thot fa anna yustajabu li dhalik. E si ti pranohet duaja ose lutja një personit të tillë. Po këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i përmend disa prej rregullave, edebeve ose gjërave që janë shkak për mu pranu duaja, pra që duaja dhe lutja me marr përgjigje. E për tyre është udhëtimi. Nga se siç e dim, udhëtimi është prej shkaqeve që lutjet tona me marr përgjigje, që është kanë ardhur hadithet shumë të prej tyre është hadithi, që është hadith hasan i mirë të transmetohet te Abu Dawudi, Tirmidhi, Ibn Majah, te Imam Ahmedi, edhe në libra të tjerë, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë salatu da'watin mustajabatun la shakka fihinna. Nuk ka dyshim se janë 3 lutje të cilat patjetër marrin përgjigje prej Allahut subhanahu wa taala, prej tyre përmend lutjen e udhëtarit. Po udhëtimi që ka për shkaqeve që lutja jon me marr përgjigje. Për këtë arsye përveç kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi po përmend që ky person në këtë hadith e paska pas ose e paska vepruar një prej shkaqeve për cilave ose që janë shkaqe që mu pranu duaja dhe lutja. Madje po e përshkruan që jo tilu safar. Udhëtimi i tij ka qenë shumë i gjatë. Do të thonë gjatja e udhëtimit njeriu në bën më të huaj, më gërbëçar, më larg familjes, më larg adhëhet. Edhe në këtë mënyrë po njeriu është më i përulur, më i nështruar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe nevoja e njeriu, pra nefsit, shpirtit të tij për te Allahu subhanahu wa taala është më e madhe kur ai, domethënë kur udhëtimi i tij është e bën kur udhëtimin e bën për diçka që atij i nevojitet. Për shembull, kur njeriu udhton për shkak që me shku me fitu më shumë për jetesën e tij, ose do thot për çështje që i interesojnë atij në çështjet e kësaj bote. Përndryshe do thot njeriu nuk e zgjat udhtimin pa nevojë. Po ky e ka zgjat udhtimin do thon për shkak të nevojës, dhe për këtë arsye pra nevoja e tij për Allahun subhanahu wa taala është më e madhe. Po është nevojtar më shumë për Allahun subhanahu wa taala, se sa ai që bën do thon një udhtim të shkurt, edhe do thon për cilën nuk ka edhe as nuk është as i domosdoshëm apo i nevojshëm ai udhtim. Po ky ka marrë këto 2 shkaqe, po edhe udhtimi edhe ka zgjatur udhtimin shumë. Madje po thotë me asaj është ash'atha aghbar. Është me flokë shpishura edhe i plorosur i tërë. Këto 2 cilësi tregojnë gjithashtu për nështrim edhe për ulje. Po nështrim edhe për ulje ndaj Allahut subhanahu wa taala, do thotë me zemër edhe me pamjen e jashtme, dhe këto janë 2 cilësi që Allahu subhanahu wa taala i don. Po kur njeriu është i nështruar edhe për ulje ndaj Allahut. Prandaj disa prej
selefët muslimanëve të hershëm kur kanë dashur me lutë Allahun subhanahu teala për një gjë të caktuar, ka vesh rroba të grisura, edhe nuk është zbukuruar, nuk është stolisur. Mirë po, do thonë e ka lutë Allahun atëherë kur ka qenë po sikur ky person që përmend hadith ash'ath me flokë të shprishura, me rroba të grisura. Pastaj ka shkuar, pra është vetmuar edhe ka lutë Allahun subhanahu teala. Edhe ka thonë që në këtë mënyrë lutja përgjigjet ose merr përgjigje më shumë te Allahu subhanahu teala. Nga se njeriu kur është në këtë gjendje, do thotë e largon atë mendjemallsinë, arrogancën, kryelartësinë prej zemrës së tij. Edhe është më afër për uljes në shtrimin ndaj Allahut subhanahu teala. Edhe kur është njeriu në këtë gjendje, domethënë kësaj gjendje pastaj i bashkangjitet edhe ajo nevoja e madhe që ka për Allahun subhanahu teala. Edhe bindja apo besimi që njeriu është nevojtar, por nuk është i vetë mjaftueshëm, ka nevojë për Allahun subhanahu wa taala. Mirë po dikush mund të parashtru pyetje, më thonë më lart të cekëm që njeriu nuk dohet mi braktis ato gjëra që janë të lejuara pa arsye fetare. Atëherë pse këto janë përmend këto si dy shkaqe për pranimin e duas, pra i plorosur e kështu me radhë. Pra dietarët i kanë dhënë përgjigje kësaj që qëllimi është se do të thonë ky njeriu nuk interesohet për çështjet e kësaj bote, mirë po interesimi i më i madh ka qenë për çështjet e ahiretit. Dhe pastaj po thotë ja mundu yedehi ila sama, i shtrihen durët e tij, dy durët e tij nga qielli. Kjo është cilësia e tretë që u përmend këtë hadith, që ka pasur ky person. Pra shpresa dhe dëshira e tij e madhe që lutja e tij të marrë përgjigje, po ai ka shtrit durët ka qielli me lutë Allahun subhanahu teala, dhe çështë kemë pa më poshtë, ngritja e durëve gjatë duas është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është prej shkaqeve të pranimit duas. Këtyre cilësive e ka shtu edhe një cilësi të tretë. Pra ka thonë ja Rabbi, e ka lutë Allahun subhanahu teala, ka thonë o Zotim, o Zotim. Pra kjo nga një dobi, pra sa i përket gjuhës arabe, kur thu ja Rabbi, lejohet me thonë ja Rabbi, do thonë këto në mënyrë të shkurtuar, pas gjatë ja Rabbi, me thonë ja Rabbi, po gjithashtu mund është me lutë me thonë ja Rabbu. Mirë po si do qoftë, po e shohim që kë në lutjen e tij, pra e ka përsërit cilësinë e rububijës. Pra o Zotim, o Zotim. Pra po e përsërit to. Këtë emër të Allahut subhanahu teala që tregon për cilësinë e rububijës. Edhe është mirë njohur që përgjigjja duas, pra që Allah i përgjigjet duave të njerëzve, është prej gjurmëve apo rezultateve të rububijës të Allahut subhanahu teala. Pra që Allah është zotruesi edhe Zoti i krijesave. Për këtë arsye, përgjigjja e duas nuk është e veçantë vetëm për besimtarin. Mirë, po Allah i përgjigjet duas edhe jo besimtarëve. Po nganjëherë Allah, do thonë lutja e jo besimtarëve merr përgjigje prej Allahut subhanahu teala, apo lutja me katarëve, ata që i bojnë gjuna Allahut subhanahu teala. E kështu me radhë. Na e dim që Allah subhanahu teala ka përgjigj lutjes së iblisit. Nga se përgjigjja ndaj lutjes është prej gjurmëve për rezultateve të rububijës. Siç është edhe rreziku i Allahut, furnizimi i Allahut subhanahu teala për robërit e tij. Ose dhuntit të mirat që Allah subhanahu teala jep atyre. Siç është rasti që Allah subhanahu teala i shëron pjesëmundjeve, apo dërgon shi në ato vende ku i ka kaplu thatësia. E kështu me radhë pi gjëra që njerëzit edhe robërit kanë nevojë për Allahun subhanahu teala. Prandaj ka mundësi që ne jo musliman ose ne mushrik, ne udhëtar me lutë Allahun subhanahu teala dhe lutja time marr përgjigje. Pse? Nga se domethënë lutja është prej gjurmëve për rezultateve të rububijës së Allahut. Dashur ai personi nuk e meriton që Allah t'i përgjigjet. Mirë po për shkak se në zemrën e tij ai ka shfaqur nevojën e madhe që ka për Allahun subhanahu teala, që është nevojtar i varfër për Allahun subhanahu teala. Po është në vështirësi të madhe dhe ju ka drejtuar vetëm Allahu subhanahu teala, atëherë Allah i përgjigj lutjes së tij. Ka se rububia, zotrimi i Allahut subhanahu teala i përfshin si besimtar si jo besimtar. Dhe kë, pra person po e përmend që edhe ky e ka përdor, pra e ka përmend këtë emër të Allahut, ja Rabbi, o Zotim, o Zotim. Kjo është për rregull, për edebeve, rregullave të duas në mënyrë të përgjithshme. Pra që në lutjet tona me e përmend rububiyen e Allahut subhanahu teala. Ja kjo është për shkaqeve të pranimit duas. Gjithashtu po e shohim që kë
ka qenë këmbgulës në duan e tij, o Zoti im, o Zoti im, po kjo sa u përmend dy herë, qëllimi është se ka qenë e ka përsërit vazhdimisht fjalën ya Rabbi dhe ka lut Allahun, edhe këmbgulja në dua është prej shkaqeve të pranimit të duas. Mirë po, pas kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e përmend gjendjen e këtij personi. Që kë edhe pse i ka marrë gjitha këto shkaqe, do thonë, edhe këtë shkaku në fundit që e përmenum, pra që ka thonë ja Rabbi, pra thamë që kjo është prej shkaqeve të pranimit duat kur e lutem me Allahun përmes emrit të tij, për robijës së tij. Edhe pra besimtari është mirë që mos më ndo, do të thonë, në gjatë lutjes së tij këtij emrit Allah subhanahu wa taala me përmend shpesh gjatë lutjeve të tij, ose me thonë Rabbena ose Rabbi. Qysh janë po duat, shumica duave në Kur'an me këtë emër të Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye disa prej selefit kur e kanë dëgjuar dikon prej njerëzve duke lut Allahun duke thonë ja Sayyidi, o zotria im, kanë mos thuj kështu o zotria im. Nuk kanë thonë pejgamber të Allahut kështu. Mirë, po Allah subhanahu wa taala në Kur'an që na ka përmend që pejgamberi i Allahut kanë thonë ja Rabbi, ose ja Rabbi, Rabbena kështu më radh. Dhe kjo është, do të shkako për këtë se njeriu nëse largohet prej shprehjeve, prej termeve, fjalëve që janë fetare, të lehtëshme, edhe zgjedh fjalë tjera, kjo është gabim. Edhe nëse njeriu e sheh që ai ka nevojë të madhe, ose do thonë këtë mirë mendon që po e madhron më shumë Allahun subhanahu wa taala, mirë po njeriu do të përmbahet edhe do thotë të ndalet edhe të kufizohet në termat ose shprehjet që janë fetare. Dhe këtë është shumë, do thotë me atë që janë sprovu shumë prej njerëzve, cilët do thonë lutjet e tyre zgjedhin disa prej duave që ja u shkruan dikush tjetër në formë të rimës, edhe do thotë bëjnë lutje pa kurfar kufizimi, do thonë pa kurfar përmbajtje. Në disa prej këtyre lutjeve ka edhe gjëra që janë të ndaluara, po që nuk lejohet me lutë Allahun përmes tyre, pa teprimën dua. Edhe në këtë mënyrë do të largohen ose ja u kthejnë shpinën edhe shmangën prej duave që janë fetare, që janë të lehtëshme. Prandaj gjithmonë dietarët këshillojnë që besimtari nuk dohet të braktisë duat e lehtëshme fetare, edhe të zgjedh për vete, do thotë dua tjera që i ka shkuar dikush tjetër. Përveç nëse dikush ka ndonjë nevojë të veçantë që don me lut Allahun subhanahu wa taala për të, atë nuk ka të keqe. Do kjo një gjë tjetër. Po do han keni nevojë në vështirësi, diçka që të intereson ty ose ka të bëjë me ty, lutë Allahun subhanahu wa taala me ato. Mirë po, në anën tjetër, gjithmonë mundohet që në lutjet tua t'ju përmbahesh, atë kufizohesh vetëm brenda pra lutjeve që janë fetare, që janë transmetuar në Kur'an ose në Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kurse ata të cilët e lusin Allahun me kësi lutje forë ritmike, po me rim vërtet, do thonë duke zgjatur edhe do thonë cilat nuk kanë kurfar bazën, kurfar argumenti, edhe do thotë s'ka kurfar kufizimi e kështu me radhë. Kjo është kundërshtim me atë rrugën cilën duhet të jetë muslimani dhe besimtari. Dhe pastaj pasi që po i përmend këto cilësi të këtij personi që gjitha janë prej shkaqeve që duaja e tij të pranohet, po tregon edhe gjendjen e tij pse duaja e tij por nuk ka marrë përgjigje prej Allahut subhanahu wa taala. Po thotë ushqimi i tij haram, pija e tij ka qenë haram, rrobat e tij që i ka vesh haram, edhe është ushqyer me haram. Po kjo një dobi sa i përket leximit hadithit. Këtu lezohet wa ghudhiya bil haram, a disa lezojnë gabim me bajnë me shadda wa ghudhiya bil haram, kjo është gabim. Pra saktë është wa ghudhiya bil haram. Prandaj për sa bëllot fa anna yustajabu li dhalik, si ti përgjigjet Allahu subhanahu wa taala, ose si të marr përgjigje ky person ose lutja e tij. Po është e lartë, është shumë larg ose është shumë e çuditshme që dikush të mendoj që lutja e tij të marr përgjigje prej Allahut subhanahu wa taala duke qenë gjendja e tij e këtill. Prandaj që ai është ushqyer me haram, ai që është ka pi ujë, i cili ka qenë haram i ndaluar, ose është ka vesh rroba që janë haram, ose ka pranuar ushqimin e tjetër që është haram, atëherë është shumë e lartë që lutja e tij të marr përgjigje. Është shumë e pa realizueshme ose shumë e lartë që do thonë dëshirat e tij të realizohen. Ka ardhur në Muxhemin e Tabaranit, edhe pse hadithi është daif, në hadithin ngjashëm me këto për Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu, i cili tregon se
i ka thonë pra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar Allahut, lutë Allahun që t'jem prej atyre që lutjet e mia marrin përgjigje, pra i përgjigjet Allahu. Atëherë pejgamberi sallallahu ka thonë, ja Sa'adu atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa. O Sa'ad, le të jetë ushqimi jot halal i pastër, atëherë edhe lutjet e tua do të marrin përgjigje. Pa Allah do t'i pranoj lutjet prej teje. Edhe kjo hadith pse është i dobët është kuptimin e hadithit në cilën e jemi duke shpjeguar. Pra nëse njeriu han halal, konsumon halal, ushqehet me halal, me gjëra të lejuara të pastërta, atëherë kjo është për shkaqeve që u pranu lutjet e tij pra me marr përgjigje. Edhe ky personi don që po përmendën hadith, edhe pse i ka ndërmarr, i ka vepruar një numër të madh prej shkaqeve ndryshme që më marr lutja ti përgjigje, po që Allah ti përgjigjet lutjes ti mirë, po vetëm pse nuk është ushqyer me halal, mirë po ka hangër haram dhe është ka pi haram e kështu me radhë, Allah e ka pengu edhe nuk i ka përgjigj lutjes së tina. Edhe vetë për jasëm është çudit se si mendon ky njeri që lutja ti përgjigjet. Ka ardhur në një athar prej Malik ibn Dinarit, i cili përcjellet te Abu Davudi, që thotë se anë bani Israil kharaju makhrajan lahum fa auha Allahu ilayhim takhrujuna ila as-sa'idi wa tarfa'una ilayya akuffan safaktum biha ad-dima wa mala'tum biha butunakum min al-haram al-ana hina ishtadda ghadabi alaykum wa lam tazdadu minni illa bu'dan. Banu Israil do han pas një fatkeqësi ose vështirësie që i ka godit, kanë dalë edhe e kanë lutë Allahun, i kanë ngrit duart edhe kanë lutë Allahun subhanahu wa taala, Allahu ju ka shpall aty në, ka thonë, ju po keni dalë në këtë shesh që të më luteni mua, mirë po thotë i keni ngrit te unë duart cilat janë të përgjakura me përlyera me gjakun e tjerëve, po i keni vrarë të tjerët pa drejtësisht, edhe me këto dur i keni mbush barqet e juve me haram. Atasht, pasi që zemrimi im ushtua mbi juve, jo keni dalë dhe po me luteni mua. Thot jo, edhe thot me këtë vetëm se e keni shtuar edhe më shumë largimin prej meje. Pa dyshim që kjo është një gjë që duhet ta friksoj besimtarin. Nga se besimtari ka nevojë të madhe që Allah subhanahu wa taala t'ju përgjigjet lutjeve tina. Nuk ka për nevojë më të madhe që i besimtarit i dohen është që Allah më ju përgjigj lutjes së tij. Prandaj kjo hadith më na tregon se do thonë ushqimi që është halal është për shkaqeve që është i lejuar, po e mirë është për shkaqeve që Allah pra t'ju përgjigjet lutjeve tona. Edhe nëse ky shkak mungon, edhe nëse janë shkaqet e tjera, atëherë zakonisht lutja nuk merr përgjigje. Prandaj edhe prej sa më ka po si çuditshme ka thënë na yustajabu li dhalik. Si ti përgjigjet Allah subhanahu wa taala këtij person. Por prej sa për më sa ka dashur më na friksuar, më na kërcënuar që me pas kujdes që pra mos me hangër haram, ose mos me konsumu haram, mos me pi haram e kështu me radhë. Kjo hadith pra në fund na tregon se po na përmend disa prej edebeve, rregullave të duas prej këtyre, po që i përmendëm më lart, po i përmendëm në përmbledhur është me lut Allahun gjatë udhëtimit. Po është mirë që njeriu kur është udhëtar mundohet me lut Allahun subhanahu taala sa më shumë. Po ashtu do thotë ta lutse Allahun me nështrim me për ulje në pamjen e jashtme dhe të mbrëmshme. Po ashtu për shkaqet përgjigjes duas është me ngrit duart drejt qiellit, pa drejt Allahut subhanahu taala. Edhe kjo është pra shkak për shkaqeve të ramin duas, edhe ngritja e durave drejt qiellit i ka 3 forma. Edhe për 3 ato kanë tregu hadithet prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç i përmend këto edhe Ibn Jabir në Jamil Ulum al-Hikam, kur e shpjegon pra këtë libër. Edhe forma e parë, ose mundem të thonë që do thotë janë sa i përket ngritjes së duarve, i kemi 3 gjendje. Gjendja e parë hadithet për cilat kanë tregu ose cilat kanë tregu që nuk ngritën duart në ato lutje. Gjendja e dytë është ajo gjendje ku hadithet kanë tregu që do të ngritën duart, edhe gjendja e tretë është domthon kur nuk kanë ardhur hadithe për atë rast që mi ngrit duart apo mos mi ngrit duart. Sa për këtë parës,
themi që hatibi kur është në këmbëll duke marrë ligjërat në hutbë, pa hutbën e xhumas, nëse lutet me lutje ndryshme, siç është e zakonshme që të luten në hatibat, atëherë ai në këtë rast vetëm e ngrit gishtin tregues, edhe nuk i ngrit durt. Po kjo është ngritja e gishtit është si shenjë apo argument për lutjen e tij, edhe tregon për tauhidin, njëshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Në këtë rast nuk lehtësohet që mi ngrit durt. Përveç nëse khatibi në gjatë hutbes e lut Allahun subhanahu wa taala që me lshushi. Po duke qenë në minber, e lut Allahun subhanahu wa taala duke që me lshushi apo për me ndal shiun. Atë në këtë rast i lejohet që mi ngrit durt, dhe gjithashtu lejohet mi ngrit durt edhe ata cilët janë pra duke dëgjuar khatibin. Siç ka ardhur për këtë hadithi prej Enesit radiallahu anhu, i cili tregon pra hadithi transmetohet te Buhariu se një beduin ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka kërkuar prej tij pra gjatë hutbes së xhumas që me lut Allahun me lshushi dhe pejgamberi i ka ngrit durt. Thot farafa an nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u wa rafa'a an-nasu aydiyahum ma'ahu yad'un. Edhe pejgamberi ngriti durt edhe luti Allahun edhe domethënë edhe njerëz i ngritën durt së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe lutën Allahun. Pra këtë rast lejohet, vetëm këtë rast ose ky rast bën përjashtim kur khatibi është në minber që i lejohet me ngrit durt, por kur lutet që me lshu shiun apo me ndal shiun, siç ka ardhur pra në vazhdim i hadithit që ky beduini ka ardhur prapë në xhumon tjetër dhe ka kërkuar pejgamberin që me lut Allahun me ndal shiun. Për rasteve tjera që është transmetuar sunet ngritja e durve është edhe duaja kunutit, pra kur bëhet kunut në namaze për një sprovë me cilën Allah subhanahu wa taala i ka godit musliman që Allah me largu ato, apo edhe duaja kunutit në vitër. Po ashtu dhe ka ardhur ngritja e duarve gjatë në Safa dhe Marwa, pra për i ka ngrit durt kur ka është lut në Safa dhe Marwa, po ashtu edhe në Arafat. Edhe raste tjera ngjashme me këto. Pra që mi ngrit durt edhe me lut Allahun subhanahu wa taala, çu shkëna më shpjeguar edhe me poshtë formën e ngritjes së durrëve. Kurse çu është thamë nëse është në hutbë xhumas nuk i ngrit durt, mirë po ngrit vetëm gishtin tregues. Edhe nëse ngrit durt, atëherë mundet pa dikush pe atyre që janë prezant, nëse nuk kuptohet fitnë dhe nuk bëhet domethënë atë domethënë pasaj përçamje kështu më radh, mundet me refuzuar dhe me kundërshtu. Siç ka ardhur në Sahihun e Muslimit prej Amaros, i cili e ka pa Bishr ibn Marwanin që duke qenë minber i ka ngrit durt të është lut. Edhe ka thënë qabbahallahu hatayn al-yadayn, Allah i shëmtoft këto dy duar. Laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma yazidu an yaqula bi yadihi hakadha wa ashara bi isba'ihi al-musabbiha. Ka të kam pa pejgamberin që kur është lut në minber, pra në hutbën e xumës nuk kanë kështu më shumë se kaq. Thotë edhe ka ngrit gishtin tregues. Po ashtu do të them për raste kur që ka që nuk ngritën durt gjatë duas, është duaja mes dy sejdave që e bajnë. Po aty nuk ngritën durt, ose duaja mas të shuhudit fundit përpara selamit e kështu me radhë. Këto raste po është e qartë që janë raste që nuk ngritën duart gjatë lutjes. Kurse forma e dytë e ngritjes së duarve është me ngrit durt lart në qiell shumë, drejt qiellit. Po me ngrit aq lart sa që mu dallu bardhësia e nënsqetullave. Kjo ngritje e duarve bëhet kur lutet imami, do thot për istisqa që Allah me lshushi, apo për një gjë mundet edhe personi, do më thonë që njeriu muslimani që ka godit një fatkeqësi, një vështirësi e madhe, ose kur kërkon një mbrojtje të madhe prej Allahut subhanahu wa taala, po që Allah më rujt, Allah më ia largon një fatkeqësi, një vështirësi të madhe që e ka godit, atëherë është prej sunetit me ngrit durt shumë, pra shumë larg drejt qiellit. Kjo i ka dy forma siç ka ardhur në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose kur ti ngrit durt në kësaj raste lart në qiell, pra brendësia e duarve, e shuplakave të duarve me qenë ka qielli.
apo do thot me ngrit durt aq lart sa që shpina e shuplakave të durve me qenë kaqilli. Dyja janë transmetuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i ka ngrit durt në kësaj raste. Po siç ka ardhur te Muslimi, prej Enesit thotë anë nabi sallallahu alaihi wasallam istasqa fa ashara bi dhahri kaffayhi ila as-sama. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka kërku e ka lutur Allahun që me lëshu shi, thotë i ka drejtu, pra i ka ngrit durt aq lart sa që i ka drejtu shpinën e shuplakave të tij drejt qiellit. Edhe forma e tretë e ngritjes së duarve është me ngrit durt të bashkuara edhe të shtrira në pozicion ose në nivel me gjoksin, pra nivel me gjinët ose me gjoksin e personit. Kjo ka qenë forma më e zakonshme ose më e shpesht për meselës pejgamberi i ka ngrit durt edhe ka lutur Allahun subhanahu wa taala. Po madje në këtë mënyrë pejgamberi ka lutur Allahun edhe në Arafat. Pra i ngrit durt edhe mi shtri në atë formë sikur ai i cili kërkon diçka, pra sikur lypse i cili kërkon ushqim. Pra nuk i ngrit durt në pozicion ose në nivel me fytyrën, po as nuk i largon shumë prej teje. Mirë po i ngrit durt pra në nivel me gjoksin ose domethënë me gjint e personit, sikur forma e atij i cili kërkon prej dikujt që më dhon ushqim ose më dhon diçka. Pra sikur forma e lypsit, kur kërkon i shtrin durt dhe kërkon pi dikujt që më dhon diçka ose më dhon diçka ose më lshu diçka në duart e tij. Ajo është transmetuar për te Suneni Abu Davudit, po ashtu te Tirmidhi, Ibn Majah dhe Imam Ahmed dhe në libra të tjerë. Prej Salman al-Farisiut që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allaha hayyun karim yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah është vërtet, Allah është i torshëm dhe bujar, i vjen tor për robët e tij kur nëse i ngrit duart e tij drejt tij, pra drejt Allahut, që ai t'ia kthej ato sifran khaibatayn, pra t'ia kthej ato të zbrazura, pa i dhënë përgjigje, pra është fjala, edhe duke mbeti i zhgënjur njeriu. Po kjo është prej edebe ose rregullave më madhështore, më të rëndësishme me cilat ne pra e lutim Allahun subhanahu wa taala. Edhe ka mbet pra ajo që përmendëm rastet kur nuk është përcjell prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që i ka ngrit apo nuk i ka ngrit durt gjatë duas. Në bazë të hadithit të Selmanit që e transmetuam, e themi që në esencë ngritja mbetet për rregullat e duas, edhe për shkaqeve të pranimit të duas. Mirë po nga njëherë janë disa raste, disa gjendje që mund të themi që më e saktë është që mos të ngritim durt. Për shembull doja mes dy hutbeve. Na nuk e dim, nuk është përcjellë ose nuk e dim që sahabët i kanë ngrit durt gjatë lutjes që kanë bërë mes dy hutbeve. Prandaj ngritja e durve në këtë rast mbetet, do thotë aty në gjërave ose gjendjeve, rasteve që do të studiohen, të shqyrtohen, të hulumtohen se cila është më e saktë ose më e preferuara. Prandaj ai që i ngrit durt në kësaj raste, duke u bazuar në këtë bazë, në këtë parim, do thonë në hadithin e Selmanit, atëherë nuk do të refuzohet ose të kundërshtohet. Qase ai ka bazën parimin që në çdo dua, përveç aty raste kur nuk ka ardhur hadithi që mos më ngrit durt, duart ngriten. Ndërsa ai që nuk i ngrit duart, duke u bazuar faktin që ajo që kuptohet prej veprës së sahabive është që ata nuk i kanë ngrit duart kur i lut mes dy hutbeve, atëherë edhe në këtë rast personi i tillë nuk do të kundërshtohet. Pra në kësaj raste, edhe ngjashme me këto, ne themi që kjo çështje është më e gjerë, edhe lejohet me vepruar si njërin sikurse tjetrën. Kurse disa dietarë thonë mund të themi që natyrose kur nuk u përmend ngritja e duarve, është mirë që nganjëherë mos më ngrit duart, në mënyrë që përderisa nuk ka argument qartë që pejgamberi sa më ka ngrit duart në ato raste, siç është rasti për shembull i duas mas ezanit e kështu me radhë. Sidoqoftë, do të thonë kjo hadith po na i sjell neve disa prej rregullave shumë të rëndësishme të duas, edhe do thotë po na sjell edhe një shembull për më na tregu se çfarë ndikimi edhe efekti ka halali, pra ushqimet edhe pijet që janë halal, që janë të lejuara në adhurimet tona. Edhe çfarë ndikimi ka për shembull në namazin ton. Çfarë ndikimi ka, do të thonë, edhe çfarë efekti kanë këto, do të thonë, ushqimet edhe pijet që janë halal, konsumimi i tyre në adhurimet tona, në dhikrin ton. E kështu me radhë. Pra Allahu
nuk pranon vetëm atë që është tayyib, që është i pastër dhe e mirë, që është e lejuar. Prandaj kurdo që han haram, çu është shpjeguar më lart, një gjë që është vetë haram ose është fituar me haram, edhe kjo gjë haram, pra qarkullon nëpër trupin e tij. Po në trupin e tij ka haram që ka konsumu, atër dohon namazi i tij ndoshta ka, çu që kemi shpjeguar në fillim të dersit, të dersën e kaluar në fillim, ka ijza, pra si farz kryhet, si obligim, pra si urdhë, nuk obligohet me përsërit ato. Mirë po, nuk është namaz i cili është i pranuar, po i cili me cilën Allah subhanahu wa taala është i kënaqur, me cilën do të thotë shpërblehet njeriu për të. Për shkak se do të thonë në për trupin e tij po lëviz dhe po qarkullon ajo që është haram. Edhe nëse në namazin e tij njeriu është khashif, është i përuar, i nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Mirë po ka mundësi që do të thonë ky namaz mos më shpërbly për të, ose mos më qenë pra namaz me cilën Allah subhanahu wa taala është i kënaqur me të. Madje pi shkaqeve do ta dim, pra pi shkaqeve që më shumë të e përmirëson trupin ton, e bën të mirë pra trupin ton, është atëherë kur trupi jon pra është i ushqyer me gjëra që janë halal, që janë të lejuara. Prandaj pra nuk do të besimtari, nuk i lejohet që me hangër vetëm atë që është halal, që është e lejuar, që është e mirë. Ka se kjo ka ndikim shumë të madh sa i përket arritjes së kënaqësisë prej Allahut subhanahu wa taala për robën, ose pranimit të namazit të tij, apo të agjerimit të tij, apo pranimin dhe gjitha veprave të tij. Madje ka dohon mundësi që konsumimi i gjërave që janë halal, haram, që janë të ndaluara me pas ndikim të madh që njeriu mu largohet edhe prej obligimeve. Pa për urdha me cilat e ka obliguar Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye në fund hadithit për sa bëhet fa anna yustajabu lidhalik, si ka mundësi që ose si pret ky njeri që ti përgjigjet Allahu lutjes së tij. Pra është e çuditshme, është e larg një gjë e tillë. Mirë po, a ka mundësi mi u përgjigj? Ka mundësi mi u përgjigj Allahu subhanahu wa taala lutjes së tij për ndonjë shkak tjetër, që kanë për ndonjë shkak tjetër që ndodh, për shembull, çush e përmano më lart, nëse njeriu ndodhet në një vështirësi të madhe. Po është ai nevojtar i kputur që është, do të thonë në vështirësi të madhe, ose do të thonë dikush i cili këmbgul shumë në duan edhe lutjen e tij, ose nevoja e tij është shumë urgjente, edhe i lut Allahun subhanahu wa taala me sinqeritet, me këmbgulje kështu më radh. Atëherë ka mundësi që Allah mi ia dhon atë që kërkon, edhe pse dohoni ka vepruar këto gjëra që janë haram, që ju përmend këtë hadith. Edhe nëse është jo besimtar, që përmend më lart. Po ashtu thot Allah në surën Ankabut në ajetin 65, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din, falamma najjahum ila al-birri idha hum yushrikun. Kur ata hypin në anije, atëherë lutin Allahun sinqerisht, po duke ia kushtuar atij lutjet e adhurimet pastërta, sinqerta Allahu subhanahu wa taala. Mirë po kur Allah i shpëton prap në tokë, pra i shpëton për aty në fortunave, dallëve, detet e kështu me radhë, ata fillojnë me i bësh shirk Allahu subhanahu wa taala. Pra pas ka mundësi që Allah mi përgjigj edhe mushrikut e dhujtarit. Po gjithashtu edhe për kësaj kuptohet ose përfitohet që Allah mund t'i përgjigjet edhe besimtarit, i cili është mëkatar, i cili ka hangër haram, ka konsumu haram, ka pi haram. Ka mundësi që Allah mi përgjigj lutjes së tij. Mirë po, kjo ndodh vetëm në raste shumë të pakta. Në raste shumë të pakta, shumë të rralla. Kjo ndodh pra në ato raste kur njeriu vërtet është në një vështirësi shumë të madhe, në një ngushti shumë të madhe, do thonë është nevojtar i kputur, po ka nevojë shumë për Allahun subhanahu wa taala dhe i lutet Allahut sinqerisht, apo kur dikush lutet për ta, pra ndërmjetson për ta, i cili është i devotshëm, dikush tjetër edhe lutet për ta, ka mundësi që Allah më pranu lutjen, apo nëse kjo është duke u falur ose duke u lutur pas dikujt i cilit i pranohet duaja, edhe kjo bën amin mas duas së tij. Edhe do thonë raste tjera ngjashme këto që llogariten si përjashtime. Ka mundësi që më u pranu duaja, që është e përmendën dietarët, mirë po në esencë edhe zakonisht po personet i cili ka këto cilësi që u përmendën në hadith, këto pengesa që mos i pranohet duaja, atëherë atij Allah subhanahu wa taala nuk ja pranon duan dhe nuk i përgjigjet, nga se pejgamberi sa bëhet fa anna yustajabu lidhalik. Si ti përgjigjet Allahu, po shumë e lartë, ose është shumë e çuditshme që ky njeri pret që Allah t'i përgjigjet lutjes së tij. Dhe këto përfundon shpjegimin këtij hadithi, inshallah në derset e ardhshme do të shpjegojmë hadithin e 19. Allahu a'lam.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.